Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushterak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushte atmosferike të shndrueshme për shkak të masave ajrore të thata me origjinë jugperëndimore. Moti ka qenë i thellët me alternim me vrenësira shkalimtare, të cilat kanë qenë më tepër prezente në relevet kodrinore dhe atomalore. Ndërsa era ka fluar me drejtim nga veri lindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 6 metër për sekond, në bregdet era ka fituar shpejtësi deri në 12 metër për sekond, valzimi në Adriatik dhe Jon ka qenë i fortës 1 deri në Gjubau. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 10 deri 24 dhe Celsius, në zonat e ulta nga 10 deri 28 gradë dhe në bregdet nga 12 deri 29 gradë Celsius. Edhe për ditën e diel, Shqipëria do të vijojë të ndikohet nga të njëjta kushte atmosferike, moti parashikohet me kthjellime dhe alternime me rrjedhime shkalimtare më theksuara në relevet kodrinore dhe atomalore të vendit në lindje. Ndërsa era ka fryrë me drejtim nga veri lindja dhe juglindja me shpejtësi mesatare 6 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i ulët i forcës 1 bau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 11 deri 26 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 12 deri 29 gradë dhe në bregdet nga 14 deri 28 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ditën e nesërme, ai do të ndikohet nga kushte atmosferike të shndrueshme, moti parashikohet të jetë i kthjellët në pjesën më të madhe të rajonit dhe me vrenësira kalimtare në orët e mesditës, të cilat do të shoqërohen me rreshtje shiu të dobta dhe afatshkurtër. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa perëndimore e tij dhe ajo juglindore do të kenë motë të pashndrueshëm me vrenësira dhe rreshtje shiu në formën e shtrëngatave dhe rrebeshëve. Ndryshe do të paraqitet situata në pjesën tjetër të kontinentit ku do të kemi motë të kthjellët dhe vrenësira kalimtare. Tu kemi përfunduar, më falni për vëmendjen, bashkë me Urta Kofshë.